Vazhdoj me pyetje të tjera që kanë. I pari i PDK-s duke marrë pjesë në samitin e gruas demokratike në Prishtinë, u ka bërë thirrje të gjitha vajzave dhe grave të Kosovës që të bënë pjesë për fillimin e ri në Kosovë. Me këtë rast Veseli u është përgjigjur disa pyetjeve për rolin e grave në shoqërinë kosovare, duke thënë se i ka promovuar gratë në pozita udhëhecëse në qeveri dhe se do të vazhdojnë me përfaqësimin e grave në të gjitha forumet e PDK-s. Kemi intensifikuar vendimarjen ton në kryesinë e Partisë Demokratike të Kosovës, që në kryesinë të partisë të ketë të paktën 20% gra, 20%. E kemi bërë emërimin e parë, aktualisht ende s'kemi arritur 20%, po këtë do ta vendos gruaja demokratike e Kosovës. Ju siguroj, me pak përgjegjësi, me pak vëmendje, duke i larguar egot e përfitimit, duke i larguar birokracinë, duke i stimuluar ata që din edhe dojnë bizniset në rend parë, duke i orientuar ata në ciklin e prodhues. Zvicra do t'ja, Kosova në fakt, se pola t'varë, Kosova do t'ja Zvicra e Balkanit. Tjeni sigur për këtë. Duke u angazhuar për perspektivën e femrës kosovare, Veseli tha se dëshiron që kur vajza e tij të rritet, të mund të bëhet çfarëdo që ajo dëshiron në jetë. Kjo do të jetë politika e Partisë Demokratike e Kosovës. Fillimi i ri me fuqizimin e grave dhe të rinjve. Fillimi i ri me fuqizimin dhe përkrahjen ndaj bizneseve. Jo taksa ndëshkuese, jo blokada administrative dhe birokratike, cilat nuk i duan vendit tonë. Kreu i PDK-s është pyetur edhe për turin e tij të dëgjimit me gratë ndërmarrëse, ndërsa është përgjigjur se duhet të ndihmohen gratë ndërmarrëse dhe në fushën e bujqësisë dhe në fushë veprimtari të tjera. Nuk ka politik tjetër, nuk ka prioritet tjetër timen të fillimit të ri përveç fuqizimit ekonomik, ndërmarrësisë, industrializimit vendit, edhe duhet krijojmë vendet tjera të punës, rinia të mbetet në Kosovë, mos lejon që të na ikun veçanërisht të rinj nga Kosova. Ndërsa zyrtarja PDK-s ish ministre e drejtësisë Durata Hoxha, për të drejtën e femrës në trashëgëmi tha se ligji ju garanton të drejtat të barabarta pronësore, por që mungon zbatimi. Fatkeqësisht, edhe pse ligji ju garanton grave këto të drejta të barabarta pronësore, ne po shohim që shumë gra ende po vazhdojnë të mos e gëzojnë atë drejtë. Çka duhet të bëjmë ne? Ne duhet të vazhdojmë me qëllimin ton të mirë që të fuqizojmë gruan ekonomikisht. Nëse një grua nuk trashëgon pronë, ajo nuk do ta ketë zërin e vetë të fuqishëm. Ministra e Drejtësisë Durata Hoxha theksoi se fillimi i ri në PDK do t'i siguroj gruas një pozitë fuqishme në shoqërinë kosovare.